Një pauzë freskuese. Një fresh cola, pas një fresh cola, pas një fresh cola, pas një fresh cola dhe pas një fresh cola. Kur etja nuk njeh më arsye, bëjini vetes tuaj një dhuratë. Fresh, shije pa fund. Fresh. Fresh Lemon. Fresh. I freskët. Dhe i gazuar. Fresh. Vetëm në konfeksionet e Fresh Lemon. Fresh Lemon. Fresh. Shije pa fund. Turbo Energy Drink i garantuar nga Fresh Company. Rico Fresh. Shija e portokallit dhe kajsisë në gotën tuaj. Zbuloni kënaqësinë e lëngut freskues në shijet natyrale të Rico Fresh. Rico Fresh. Pija e emocioneve tuaja. Fresh. Shije pa fund. Foto Studio Rustemi fillon aplikimet për lotarinë amerikane. Gjithashtu kjo foto studio ofron edhe stampimin e fotografive që u bashkangjiten dokumentave për aplikim. Ne ofrojmë shërbim cilësor non-stop. Ju kujtojmë se shumica e aplikantëve pranë Foto Studio Rustemit kanë dalë fitues të kësaj lotarie. Nxitoni të aplikoni lotarinë amerikane pranë Foto Studio Rustemi. Jeni të mirëpritur. Trokisni në derën e cilësisë. Nën këtë moto vjen në Fier, Tur Çobo, një ndër firmat më prestigjioze në prodhimin e dyerve të brendshme dhe atyre të blinduara. Finesë, cilësi, garanci. Një ndër shoqëritë më të njohura në Shqipërinë e Jugut, Tur Çobo sjell një gamë të gjerë dyersh të formave e dizenjove të ndryshme. Pranë nesh do të gjeni edhe parkete cilësorë që i përshtaten më së miri të gjitha ambienteve tuaja. Në bashkëpunim të ngushtë me arkitektët më të mirë në vend, firma Tur Çobo sjell gjithmonë ndryshimin në shtëpinë tuaj. Ekspozita Tur Çobo në Fier, pranë urës së Sheqit, ju jep mundësinë për të zgjedhur më të mirën për dyert e shtëpisë, lëndën e parë dhe aksesorët për mobiljet tuaja. Për më shumë, kontaktoni në numrin 068 20 30 139. Trokisni në derën e cilësisë. Prindër, këtë vit shkollor, dhurojini fëmijës tuaj shëndetin. Blini sigurimin nxënës dhe student në Sigal Unica dhe fëmija juaj do të përfitojë. Mbulim të shpenzimeve mjekësore spitalore deri në 100.000 lekë në vit në rast aksidenti apo sëmundje akute. Sigurimin e jetës së prindit. Nëse prindit i ndodh një aksident me pasoja të rënda, fëmija do të përfitojë një dëmshpërblim prej 500.000 lekësh. Kjo paketë kushton 5.000 lekë në vit për fëmijë. Por, nëse 10 ose më shumë nxënës apo studentë të një klase bashkohen për të bërë sigurimin, çmimi është 1500 lekë në vit për fëmijë. Blini sigurimin për nxënës dhe studentë në çdo pikëshitje të Sigal Unica ose online në faqen zyrtare www.sigal.com.al. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër, Sigal Unica Group Austria. Me një eksperiencë të gjatë brenda dhe jashtë vendit, Pasticeri Bleta ofron shijet e mrekullueshme të ëmbëlsirave. Me një staf të përkushtuar dhe të dashuruar me punën, ju do të gjeni cilësi, korrektësi për porositë tuaja, duke qëndruar më pranë jush, jo vetëm në festa, por edhe në gëzime familjare. Pasticeri Bleta ofron edhe shumë llojshmëri bukësh. Çdo bukë e prodhuar në Pasticeri Bleta ka veçantinë e saj, si në përbërje ashtu edhe në gatim. Buka me luleshtrydhe është një risi vetëm në Pasticeri Bleta, duke sjellë për të gjithë ju konsumatorë bukën që bën mirë për shëndetin tuaj, pasi çdo bukë nuk bëhet me maja. Për çdo të dashuruar pas ëmbëlsirave dhe prodhimeve të brumit, Pasticeri Bleta është vendi i duhur. Ndërkohë Pasticeri Bleta sjell ekskluzivisht një gamë të gjerë çokollatash me shije dhe forma nga më të ndryshmet, të gjitha të cilësisë më të mirë dhe të pakrahasueshme me asnjë tjetër. Dhe ju që keni vendosur për ditën e dasmës, torta është magjia e ceremonisë. Mes shumëllojshmërive të formave, shijeve dhe madhësive, ne sjellim kullën Eiffel, një tortë gjigande që do t'ju bëjë ta mbani mend gjatë ditën e dasmës tuaj. Ne ju mirëpresim në Fier, pranë shtëpisë së të moshuarve, si dhe në Roskovec, në hyrje të qytetit, ndërsa dyqani më i ri i pastiçeri Bletës është ndërtuar për të gjithë konsumatorët në lagjen Apollonia në Fier. Pastiçeri Bleta ju mirëpret në çdo ditë të vitit. Servis Celular Tani ju ofron shërbim profesional për celularin tuaj. Në dyqanin tonë ju ofrojmë celular.